Si ky drui vjetër edhe shumë të tjerë u prenë sot në oborin e spitalit të Gjakovës. Si pas zyrtarve të emergjencave në Gjakov, këta janë shumë të vjetër dhe për më tepër kanë rezikuar kalimtarët dhe ndërtesat për rreth. E me kërkesë të drejtorit të spitalit, drejtoria e emergjencave në komunën e Gjakovës vendosi t'i prej fare. Në segmentin rrugor dëshmohet dërvishdane anë në afërsi spitalit Renali Sagrezda. Këta lista kanë prezentuar rrezik që një kohë gjatë për kalimtarët e rastit, për automjete, edhe për infrastrukturën edhe objektet për rreth. Dhe duke pa rrezikun që i kanë nosët gjitha elementeve që i ceka më lart, domethënë kemi bërë prerjen e këtyre në mënyrë të kontrolluar. Sa copë janë prerë sot? Sot i kemi prerë diku nja 5 lisa, të cilët kanë qenë më të rrezikshme në këtë segment, ndërsa në tërsi, domethënë i kemi eliminuar, i kemi prerë diku rreth 17-18 lisa gjatë. Lartësia atyre vlen për të theksuar se ka arrit dy fishin e shtyllave elektrike dhe vende ka qenë mbi 20 metra. Një grup i shartarëve u mor me këtë punë, të cilët jo pa vështirësi arrinin të rrezonin për tokë drunjtë e vjetër. Këtij ekipit e emergjencave i dolin në ndihmë policia dhe ketësi.